Punonjësit e ujësillësit të Vlorës kanë ngritur një skem korruptive duke shkaktuar miliona lekë dëm në bugjetin e shoqërisë, çka rrezikon dhe furnizimin me ujë në këtë qytet. Në një takim të zhvilluar me punonjësit e kompanisë, ministri e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku detajoi skemën në kurisë të shërbimeve ndaj qytetarëve. Balluku tha se çdo kush që është bërë pjesë e skemës do të ndiqet penalisht, ndërsa dosjet janë gati për t'u dërguar në SPAK. Ujësillës kanalizime Vlorë është një nga pak shoqëri që nuk është bërë pjesë ende e reformës së ndërmarrë në sektor, që konsiston në agregimin e kompanive në shoqëri rajonale, ndërkohë që nga data 1 shkurt e këtij viti hynë në fuqi tarifat e rritura për shërbimin e furnizimit me ujë dhe largimin e ujërave të ndotur.